kemi arritur në respektin e këtij minoriteti shumë asimetrik në krahasim me të tjerët. Dhe kjo ka rënë që në kohën e Enverit. Po. Vetëm të them një element, në kohën e Enverit çdo delegacion i rëndësisë së veçantë grek që vinte në Shqipëri, patjetër do shkonte në Himarë. Të gjitha ansamblet e mira në atë kohë. Më fal, në Himarë apo në Dropull? Në Himarë, në Himarë. Më besoni shkonin në Himarë. Dropulli nuk diskutoi fare. Madje ju e dini që Enveri shkoi u paraqit foli dhe greqisht për të dhënë një lloj empatie. U fut në kërcim me fut në pjesën çu. E gjithë kjo arrin të kuptosh që Shqipëria i ka bërë detyra të jashtëzakonisht. Kur kujton për shembull që ne kemi mbajtur për vite të tëra kur ishim në skript të varfërisë, kemi mbajtur një komunitet në Kurriz që vërtet janë shqiptar, ishin në shtetas grek, si puna e komunitetit çan. Të gjitha këto nuk harrohen le, po më vjen keq që politika dhe Zoti Berisha në këtë rast i harron disa gjëra thjesht për kalkulime të vogla politike. Kur po ndalojmë te Zoti Berisha, po pyetje Zoti Andonit, unë pastaj mund të vazhdoni. Kur kalojmë te Zoti Berisha, si e shikoni që ka humbur Tropojën, qytetin e vet lindjes dhe Shkodrën? Tashmë Shkodra dhe është humbur me një rezultat shumë të thellë, gjë që ishte e papranueshme apo e papritur do thoja, jo e papranueshme, po e papritur nga njerëzit dhe nga anëtarët e Partisë Demokratike, po dhe nga gazetarë dhe analistë cilët e njohin Shkodrën. Mendoj që mund të kishte një fitore të Benet Becit, por jo në këtë rezultat kaq shumë të thellë. Kam përshtypjen se në mas përfshirë dhe ne gazetarët nuk e njohim aq mirë Shkodrën. Dhe Zoti Benet e tregoi këtë që kishte shkuar në palc të problemit. Ndërsa për problemet e humbjeve, do t'ju shtoj edhe një element tjetër, nuk e di sa e vërtet është, po ma konfirmojnë si të vërtet që edhe Zoti Meta në origjinën e vetë, sepse ai do t'a mbaj shumë identitetin e Skarparit, dhe ai kishte humbur në fshatin e vetë. Edhe në fshat kishte humbur? Edhe në fshatin e vetë kishte humbur, nuk e di se sa e vërtet, ngelet mund të jetë e vërtet se Adriatik Mema fakt është futur thellë atë në Skarpar për të marrë fitore. Dhe ti arrin të kuptosh që ata jo vetëm nuk gjallin besim, po vetë pjesa stratigrafike e Shkodrës ka arritur të kuptoj që nuk mund të vazhdoj me këtë lloj reagimi, kur kupton që ata janë afër turizmit tashmë, dhe ti kupton Shkodrën kur shkon në kohë të mira. Tashi, me që ju rëdu, keni filluar nga fillimi të bëni këtë pjesën e Shqipërisë së bukur, besoj keni parë që pa çka problematikave që thonë, Shkodra po merë pak frymë turizmit.